Në fillim kur kemi lansu disa trajnime, disa aktivitete online, ishte vështirë për shkak se jemi mësu fizikisht. Mungesa përvojës, jo vetëm e jona, po gjithë dhe besojnë Kosovë, e ka botë vetën në fillim, besoj ka muaj mars. Në muaj prill, edhe me kolegë që kemi diskutu, vetëm i kuptum si funksionojnë, e kuptum si duhet me punu, edhe filloj me shku pak më mirë. Efekti me plot bindje thëmë që nuk është i njëjtë, është minimal për momentin. Për mes platforma online, e kemi po edhe në arsim, e kemi po edhe në shkullat mesme, të cilat nuk kanë qenë shumë efektive. Ndoshta nuk është faj tek personat që organizojnë apo imbojnë këto aktivitete, po është ndoshta të mentalitet ose mënyra funksionimit të rinjve, të gjithë individve, për mes platforma online. Mu i më kryshë shumë punë, po mësimi, plëtsimi aftësive ndoshta është pak më vështirë për mes në platforma online. Po prapë, po falenderona që jetojme në kone e teknologjisë, edhe kemi kryshë shumë punë që ndoshta me një mbyllje që ishte muajin mars, prill, maj dhe gjysma qershorit, kishme qenë tepër vështirë me funksionu.